Për të ndetje të ndërua shikues të programit më në gjithit, jeni me intervjisën si të qëtojtë. Misafire imi asot është Vesa Shehu, menagjere e projekteve në klubin e produzve të Kosovës, me Vesa në të për samitin arsimit dhe aftësimit profesional. Për të e zonja Shehu, misë ardhët në si të qëtojtë. Për të ndetje, një ma mirë së më gjitha. Atëherë në Kosovë për hirtë parë për mbohet samiti i arsimit dhe aftësimit profesional, na falë pak më shumë për samitin. Po, klubi produsve të Kosovës në bashkëpunim me Fondacionin Besa, që është një organizuat biznesore shqiptare në nga Gjermania, konkretisht Bavaria, do të organizoj për herë të parë po samitin e arsimit dhe apsimit profesional, apo si ne po i shkurt për i referohemi në fakt si vetë samiti. Uh, Qëllimi i vetë samitit është në fakt të diskutojmë rolin kyç që arsimi dhe aftësimi profesional luan në zhvillimin e qëndrushëm ekonomik të vendit tonë. Pëse është në rëndësi të diskutojmë bi rolin arsimit dhe apsimit profesional? Në fakt, për të pasur një zhvillim të qëndrueshëm, rritje dhe zhvillim të qëndrueshëm ekonomik, pa tjetër na duhet një fuqi punëtore e kualifikuar. Në këtë rast, jo vetëm ekonomia e Kosovës, po posaçërisht vetë sektori i prodhimit është duke hasur një mungesë shumë të madhe të punëtorëve të kualifikuar. Andaj për këtë qëllim, në fakt, për të diskutuar sfidat sa i përket fuqive punëtore, shkatësive të zhvillimit të fuqisë punëtore, do të zhvillojmë, do të mbajmë edhe samitin arsimit dhe apsimit profesional. Këtu vlem për të teksuar të se vetë sektori i prodhimit ka një potencial të jashtë zakonëshëm për të gjeneruar vendet të rejatë punës, por me këtë rast na duhet pa tjetër dumë punëtor të kualifikuar. Edhe njëndër adresimet që do të bënë gjatë samitit, do jetë edhe kjo qështjenë. Qarë lidi ko arsimi dhe avci profesional me rritjen dhe zhvillimin me në Kosovë. e qëndrushëm? E kone? që po, ka që me të vërtet kompanit për të qenë konkuruese, inovative dhe dinamike, ju duhet një përqip punëtorë e kualifikuar. Andaj për të adresuar edhe këtë sfit, dhe një kosisht, për të diskutuar edhe shkëmbyër praktikat ndryshme në, në mes të gjitha akterve që do të jenë pjesë e samitit, atëherë edhe do dhë të zhvilluot uh, mbojat samiti, për të shkëmbyrë praktikat e të diskutuar një kosisht për të avancuar sistemin e vetë arsimit dhe afsimit profesional në Kosovë. Jeshe një situatë në Kosovë, është arsimit dhe afsimit profesional në Kosovë në përputhja me kërkesat e tregut punës? Në fakt, kjo është një të problemet kërësore, që ajo që ka kërkuat në treg, me atë që ka ofruat nuk është as pak në përputhje. Ka një bëshlëk shumë të madhë në mes të asoj kërkesës dhe ofertës, Uh, sektori prodhimit është ka mundësi shumë të ndoja, ne kemi antoja që në fakt janë gjendje të marrin deri në një qimë punëtor, apo edhe më tepër në vendet të punës, por uh, nuk ka... Nuk janë të përgatitur sakt, nuk ka punëtor të kualifikuar edhe kjo është në fakt një ndër adresimet që të ne do të i bëjmë gjatë vetë samitit. I këthejmë samitit kush do të marë pjesë në samit? Samitin, në fakt, në kuadrë të samitit do të marim pjesë rrëth 150 kompani, fokusit do tjetë në kompani produse, nga Kosova, nga rajoni, kërësisht nga Shqipria dhe Macedonia e Veriut, po edhe nga diaspora, e që ka bashkëpunimin me fondacionin Besa, ku biznese kërësisht nga Gjermania pashtu do të nga bashkan gjitë në samit, edhe një kësisht donatorën ndërkëmtojë në institucionet qeveritare, po edhe akter tjerë, do të mbjetën së bashku edhe do të tjenë pjesë e samitit për gjatë të kompanive e vendore për të marë pjesë në samit? Në fakt po, edhe me këtë rast, do të afleksuaj që samiti është i hapur për publikun, është i hapur edhe për posaqërështë edhe për sektorin e prodhimit, sektorin publik, privat të fruzve të trajnimeve, edhe me shumë knaci i fëtoj që të na vizitojnë gjatë dy ditëve që do të mërë. të mëgajtë. Të flasin për programin cilat janë aktivitetit e samitit. Në kuadrë të samitit, në fakt do të përfshinë dy aktivitetën kryesore, është pjesa e parë vetë forumet, më konkretisht konferencat dhe panelet të ndryshme të diskutimit, të cilat do të mbahen e ceka më herët për të diskutuar një kësishtë edhe shkëmbyër, praktikat e ndryshme si vendore, po dhe ato ndërkëmtare, të cilat do të ndikojmë për një zhvillim më të tjeshën të sistemi të arsimit dhe arsimit profesional në Kosovë. Kras, këtu do të teksojë që në kuadrë të agentës që do të prezentuot gjatë dy ditve, Uh, ditën e parë do të apilojmë me ceremonin hapse të vetë hapje së samitit, duke pasur posa që rrisht parasysh që është hera a parë që është duke u mbajtur një samitit tjilë në vendin tonë. Uh, pastaj do të vazhdojtë në ditën e parë duke u diskutuar mbi mundësit e ndryshmet të financimit edhe formulat ndryshme të ndryshmet të financimit saj përket uh, financimit të vetë sistemit OAPS dhe këtu duke të eksuar edhe partneritetin publiko-privat, bashkëpunimin. Një kësisht në ditën e parë dhe të prezentohën storje suksesi nga diaspora, ku konkretisht biznese, profesionalist profesionist të arsimit dhe afsimit profesional në profesionet të, të tëre, do të prezentojnë historit të të në personalit të suksesit, të cilat në fakt për mes karierave të, të tëre në OAP, kanë arritur rritur të kenë profesionet të një të të cilat në fakt edhe i ka në ofruar një jet me benefite edhe me shumë përparësi duke ndjeku një karjerë të tilë, të cilat besojmë që do t'jem frimzusi edhe vetë për të rinjë tonë që të orientuohen për një karjerë në arsim në të aftësin profesionalit. Do të mbojtë edhe panajire, kush do të marrë pjesë aty? Uh, Sak, në faktë, uh, kështë në talëve që dhe pak të agenda, kjo është dita apar, disa tema që ka i përmenda, uh, në pashtu në kuadrë të agendës, do të përfshien edhe tema tjera, këtu do të përmendja, uh, do të kemi edhe lansimin, prezentimin e betë fushuatës, ku klubi është duke organizuar, Fushatë në Fushatët bashkë... do të vazhdoj edhe pas summitit? Sakt, fushatët në fakt do të vazhdoj dheri në fund të vitit, dheri në fund të vitit 2021, edhe qëllimi kërësori saj do tjetë prezentimi i të rinjve, vedisimi të res, saj përket profesioneve të ndryshme që ofruo në kuadrë të arsimit dhe apsimit profesional, dhe një kustisht vedisimit për ashtu të bizneseve, saj përket fëqisë punëtore uh, në kuadrë të oap OAPS. Uh, për më tepër, këtu do të teksoja që uh, në kuadrë të samitit, kruazëve të rumeve, e kemi edhe pjesën e dytë, që është prezentimi i shkollave, që ne përgjështë, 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 ku shkollat profesionale publike, përfshirë këtu edhe qendrat e kompetencës, së bashku me sektorin privat, duke përfshirë ofrusit formal dhe jo formal të trajnimeve, do të prezentojnë trajnimet që ata i ofrojnë kurset, apo edhe plan programet që i ofrojnë. Kretë kjo në fakt është me qëllim, që edhe vizitorët një të në kohë të informohen mbi atë qka se qka është oferta arsimit dhe apësimit profesional në Kosovë. Ku do të mbohet samiti për fond? Të samiti, të po, do të bëhet me 29 edhe 30 qëshor në parkun e inovacionit dhe trajnimeve në Prizren. E zunja Shihu, ju falenderoj shumë për gjithë informacionet që sotë për shikuesit të nga. Ishte krasimi, Elan, falimderit. Të ndërua shikues, kjo ishte intervjisa sytë shtatë, të takuemi pas pak në edicionin e dytë të lojmeve, që ndroni me ne.